Shpresat se do t'i fitonte afro 300 euro e detyroi Osman Krasniqin të padis Ministrinë e Financave. Padia e tij bazohej në ligjin për skemat pensionale, me qrast neni 14, specifikon se pensionet duhet harmonizuar me kostën e jetesës. Por kërkesa e tij nuk u trajtua nga gjykata themelore në Prishtinë. Në arsyetimin e gjykatës, shkruan se kjo shkallë nuk është kompetente për një lënd të atil. Kush në ka informua, a që shto, a që veç i aplikua dhe mu, kush je bozë, je zbotë. Refuzimin e padive e vlerësojnë të padrejt edhe pensionist të tjerë. Se vishën këtu pensionerat me nëzë i grohe, plesë që kanë dërdu dokumentat. Por avokati cili përfaqëson disa pensionist, thotë se mundësi tjetër është gjykata e apelit. Neve në hapë rrugë që të bëjmë ankesë në gjykatën apelit, besoj jam e bindur që do të i drejtojmë gjithë dherë në gjykatën konstituse, që gjykatën konstituse besoj që do të konstatoj shkelet dhe diskriminimet të cilet janë bërë. Si pas avokatit, janë mira pensionist të cilët tashmë i kanë dorzuar padit. 15.000 apo ma shumë janë kërkeset të cilët janë bazuar në ligjin për skema pensionale. Bazuar në ligjin për skemat sociale, harmonizimi pensioneve me kostën e jetesës duhet të bëhet njëherë në vetë, duke rritur shumën për atë sa është rritur inflacione. Me gjithat, pensionet në Kosovë nuk rritën në baza vjetore.